Ndrojmë tani temë, mbrëmë dhe lisa po kthejnë në shtëpinë e ti, gazetari Visar Duriqi është sulmuar nga tre persona të cilët i kanë shkaktuar lëndimet të mëdha. Duriqi ka deklaruar se nga ky sulm janë thyer dhëmbët dhe hunda, si dhe lëndimet të tjera në trup. Policia është vënë në kërkim të sulmuazve. Tre persona të maskuar mbrëm rrëth mesnatës e kanë sulmuar gazetarin Visar Duriqi në rrugën Hamdi Grajqevci në fush Kosovë, derisa po hynte në banesën e ti. Vetë Duriqi në një deklarim të shkurtër ka thënë se i ka dhëmbët dhe hundën të thyër si dhe lëndimin e trup si pasoj e sulmit. Rasti është konfirmuar edhe nga policia e Kosovës. Zëdhënësi policisë e Kosovës për rajonin e Prishtinës, Agron Borovci, deklaroi se policia ka dalë në vendin e ngjarjes dhe në bazë të informacioneve të para, dyshohet që tre personat e maskuar kanë sulmuar me grushte personin në fjalë të cilit i kanë shkaktuar lëndime trupore. Aktualisht, policia ka iniciuar një hetim lidhur me rrethanat që karakterizojnë ngjarjen me qëllim zbardhjen e plotë të tyre dhe me bashkërendim me prokurorin e shtetit. Lidhur me sulmin ndaj gazetarit Visar Duriqi, ka folur edhe drejtori portalit Insider, Parim Molluri, pjesët e cilit është edhe gazetari Duriqi. Molluri ka thënë se është hera e tretë që po sulmohen gazetarët e Insiderit. Normalisht që motivi vetëm i sulmit kanë qenë ato hulumtime, për shkak që njerëzit tentojnë që duke i sulmuar gazetarët arrin të friksojnë dhe të parandalojnë në hulumtimet e ardhshme. Tutje Olluri ka deklaruar se dënimet e lehta që kanë marrë në të kaluaren sulmuesit e gazetarëve u kanë dhënë zemër që të ushtrojnë një dhunë të tillë. Këtë rend është derivat i mospunës e institucioneve. Tash kriminalet i llogarisin gazetarët si target i lehtë për me i sulmu, për shkak që nuk po dënohen. Ndërsa Asociacioni Gazetarëve të Kosovës kërkon nga organet të drejtësisë që sa më shpejt jetojnë motivet e sulmit dhe të zbardhin këtë rast i cili në themel dëmton lirinë e shprehjes. Të raste organet e drejtësisë ose veprojnë shumë ngadalshëm ose shqiptojnë dënime qesharake. Ato pamje që ne i pam sa do duhet të ishin alarmuese që një herë përgjithmonë ti thuat stop kësaj quhe. Reagimin ndaj sulmit fizik të gazetarit Visar Duriqi ka pasur nga përfaqësues të shoqërisë civile, përfaqësues të institucioneve të Kosovës, Këshilli për të drejtat e njeriut, si dhe organizata ndërkombëtare duke dënuar sulmin ndaj fjalës